Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Tryeza organizuar nga OSBE për reformën zgjedhore dështoi të arrinte një konsensus për shkak se përfaqësuesi i Partisë Demokratike u largua dhe kërkesa e tij për krijimin e një komisioni tjetër ekstraparlamentar zemëroi opozitën e re, e cila iku nga takimi. Ambasadori i OSBE-s, organizatori i takimit, tha se ky nuk ishte i lumtur nga ky veprim. Njëherësh me nisjen e tryezës organizuar nga OSBE, kreu i PD-s Lulzim Basha doli para gazetarëve duke folur për reformën zgjedhore, duke akuzuar Ramën. Basha tha se kryeministri kishte refuzuar një ofertë ndërkombëtare për zgjidhjen e krizës. Në garën për prokuror të përgjithshëm mbeten vetëm 3 kandidat. Arta Marku, Fatjona Memça dhe Olsianë Çela janë kualifikuar për të vijuar më tej, ndërsa u skualifikua Lulzim Alushaj, i cili sipas Këshillit të Lartë të Prokurorisë nuk plotonte kushtin e eksperiencës si jurist. Në plazhin e Dushtit, një pallat shumë katësh është dëmtuar aq rënd nga tërmeti sa është shpallur i pabanueshëm dhe të gjithë që jetonin aty janë nxjerrë jashtë. Pallati ka çarje të thella pothuajse në të gjitha anët e tij. Sipas ekspertëve, ai është i rrezikshëm. Ju njohim tani më gjërësisht. Tryeza organizuar nga OSBE për reformën zgjedhore dështoi të arrinte një konsensus për shkak se përfaqësuesi i Partisë Demokratike u largua dhe kërkesa e tij për krijimin e një komisioni tjetër ekstraparlamentar zemëroi opozitën e re, e cila iku nga takimi. Ambasadori i OSBE-s, organizatori i takimit, tha se nuk ishte i lumtur nga ky veprim. Ndjekim bashk Muhamet Veliu. Supozohet të ishte një konferencë nga ku do të mbledheshin propozime konkrete për reformën zgjedhore, por kjo konferencë u dominua nga debate të forta politike. Shpresa dhe besimi ambasadorit të OSBE-s Bernd Borchardt nga pjesëmarrja e opozitës jashtëparlamentare u shua shpejt, pasi përfaqësuesi i Partisë Demokratike Ivi Kaso e kishte gati propozimin që azjesonte nga ky proces opozitën e re parlamentare. Opozitë e bashkuar propozon që procesi të drejtohet nga një strukturë e përbërë nga përfaqësues të organizmave ndërkombëtar, si OSBE, ODIHR, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një përfaqësues i parlamentit monopartiak dhe një përfaqësues i opozitës së bashkuar. Zoti Kaso ishte i pari që u largua nga tryeza pa dhënë shpjegime, ndërsa majoranca përmes Damian Gjiknurit ja shtriu edhe një herë dorën e bashkëpunimit. Ajo çka duam është që gjithëpërfshira tjetë shpirti dhe motoja e vërtet e këtij komisioni të reformës zgjedhore apo e gjithë tavolinës përtej komisionit të reformës zgjedhore. Përmes Rudina Ajdarit, opozita e re kërkoi reformimin e thellë të sistemit, por nënkryetari i Kuvendit, Muslim Urrizi, udhëhoqi revoltën e opozitës së re, e cila u ndje marginalizuar në tryezë dhe u largua. Por nuk mundet që si deputet Kuvendit të Shqipërisë të na anashkaloj çdo individ që nuk e ka këtë takër dhe nuk e ka këtë votë nga Kuvendi i Republikës Shqipërisë. Ju falenderit. Argumentat e largimit i dha Ralf Gjoni. Ne nuk mund të bëhemi fasad e një tryeze e cila kthehet në një tryezë me 3 bashkëkryetarë. Për të na delegitimuar ne si deputet të Kuvendit të Shqipërisë. Miss Ambassador, are you disappointed? Top Channel e pyet ambasadorin e OSBE-s Bernd Borchardt nëse ai ishte i zhgënjur nga ajo çfarë ndodhi. Çfarë do thotë i zhgënjur? Jemi në një situatë të vështirë dhe duhet të bëjmë hapa të vegjël para. Sigurisht që nuk jam i lumtur. Njerëzit po humbasin mundësitë që u ofrohen. Donim që njerëzit të qëndronin dhe të dëgjonin ç'kishin për të thënë ata që kemi sjell këtu. Ambasadori Borchardt nuk u pajtua me propozimin e Partisë Demokratike që reformën zgjedhore ta drejtojnë ndërkombëtarët. Nuk e qeverisim ne këtë vend. Ne nuk jemi këtu të zgjedhur nga ju, por ne sigurisht e mbështesim vendin. Një herësh me nisjen e tryezës organizuar nga OSBE, kreu i PD-s Lulzim Basha doli para gazetarëve duke folur për reformën zgjedhore, duke akuzuar Ramën. Basha tha se kryeministri kishte refuzuar një ofertë ndërkombëtare për zgjidhjen e krizës. Pak minuta më pas doli dhe kryetaria e LSI-s Monika Kuremati. Struktura ekstraparlamentare propozuar në tryezën e reformës zgjedhore është kusht për opozitën jashtëparlamentare që ajo të bëhet pjesë e punës për ndryshimin e kodit elektoral. Ka një opozit vendis, ka 2 opozita.
Ka një opozitë, një parlament monist, i ashtu quajturi Komision Parlamentar për Reformën Zgjedhore nuk e ka legitimitetin. Por formula e re nuk ka vend për opozitarët e rinj, të cilët kërcënuan me forcën e kartonave nëse përjashtohen nga partitë e mëdha. Po pse votat e kriminalëve në parlamentin e kaluar që ngritën duart për reformën drejtësi, si erdhën? Bëjmë naivin tani. Prandaj kemi kërkuar rolin e komunitetit ndërkombëtar. Ekspertët e opozitës jashtë parlamentare braktisën shumë shpejt ryezën, një arsye sepse e kishte Monika Kryemadhi, kryetare e LSI-s. Mund të ketë qenë një moment emocionaliti, sepse ne si tryezë opozitës vendosëm që do të marrim pjesë vetëm në seancën e parë. Hapi i parë u hodh, palët u ulën në tryezë edhe pse në nivel teknik. Pyetja tashmë është nëse do të kemi një tryezë në nivel politik. Bëja në këtë pyetje kryeministrit, pse ka refuzuar ofertën e faktorit ndërkombëtar për zgjidhjen e krizës? Ulja për herë të parë me socialistët ka sjellë një ndryshim në artikulimin e Bashës, kur u pyet nëse në platformën antikriz është shkruar Rama ik, ai foli vetëm për reflektim. Ai dhe Partia Socialiste duhet të reflektojnë për përgjegjësinë e thellë që kanë për këtë krizë. Vendimi i CDU-CSU-s për negociatat nuk kaloi pa vëmendjen e kryedemokratit, i cili fajsoi Ramën për shtimin e kushteve ndaj Shqipërisë, duke e vlerësuar si dështim personal të kryeministrit. 9 kushtet dhe zgjidhja e krizës së rënd politike janë detyrat e shtëpisë, është udhërrëfyesi për Shqipërinë. Në New York po qëndron përpunimet e Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, kryeministri Edi Rama është takuar dhe me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, me të cilin ka bërë edhe një foto kortezie. Foton kryeministri Edi Rama e ka shpërndarë në mesditë në rrjetet sociale. Ndërkohë, në këtë moment nderuar teleshikues, Rama po flet nga New York për takimin me kryeministrin e Greqisë Mitsotakis, idenë e Schengenit ballkanik, reformën zgjedhore dhe vendimin e Gjermanisë për negociatat. E ndjekim. Të vjetra dhe të mbartura, është sikundër ka edhe një dëshirë të përbashkët për të hedhur hapa të rëndësishëm në bashkëpunimin bilateral në çdo plan, e padyshim edhe në planin ekonomik. Zotë Kryeministër, ju më herët keni qenë ideatori një Schengeni rajonal. Mund të na zbuloni disa detaje nga ky qendrim për Schengenin? Po, unë jam shprehur më herët edhe për këtë kam marrë edhe akuza, sepse gjithkush që ka dëgjuar idenë ka lidhur më një herë me heqjen e kufirit mes Shqipërisë dhe Kosovës, çka për mua mbetet një prioritet i një rëndësie shumë të veçantë, por i parë në një kontekst më të gjerë. Dhe na është dhënë mundësia në hapësirën e punimeve të kësaj asambleje që të jemi së bashku me presidentin e Serbisë dhe me kryeministrin e Maqedonisë dhe kemi rënë dakord që të takohemi së shpejti për të diskutuar mbi një hap të rëndësishëm bashkëpunimi mes tre vendeve që nuk është absolutisht përjashtues për vendet tjera, përkundrazi, është një hap për të nxitur dhe të tjerët që të bashkohen, e natyrisht për mua dhe për Shqipërinë, ky hap ka një rëndësi të madhe nëse në bazë të kësaj le të themi marrëveshjeve të mundshme është heqja e kufive. Heqja e kufive për njerëzit, heqja e kufive për madrat, heqja e kufive për të gjithë ata që bëjnë sipërmarrje dhe për investitorët të mëdhenj që është e qartë për të investuar në rajonin ton ka nevojë për një treg shumë më të gjerë se sa. Ishte kryeministri i vendit Edi Rama nga New Yorku, ku po merr pjesë në punimet e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Do të eci më tej. Grupet parlamentare CDU, CSU dhe SPD e miratuan më në fund rezolutën për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Nesër kjo rezolut votohet nga Bundestagu. 9 kushte janë vendosur Shqipërisë për të plotësuar në 2 etapa. Po sa kohë kërkojnë ato që të realizohen? 2 kushtet e para janë tërësisht të mundshme që të plotësohen para muajit dhjetor. Ndjekim analizën e përgatitur nga Muhamet Veliu. Të njëjtën, Bundestagu merr një vendim përfundimtar. Por për sa kohë këto 9 kushte gjermane mund plotësohen, 2 nga këto kushte duhet plotësohen para hapjes bisedimeve
dhe pjesa tjetër me nisjen e kapitullit të parë. Top Channel analizon faktorët dhe mundësitë reale për fshik kohën se kur mund përmbushen ato. Funksionimi i gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese janë në krye të këtyre kërkesave. Gjykata kushtetuese pritet të ngrihet brenda këtij viti me 4 anëtar, fakt që pohoi edhe më herët kreu KED Ardian Dvorani. Ngritja e gjykatës së lartë sipas pritshmërive mund të ngrihet deri në fund të dhjetorit. Miratimi i reformës zgjedhore është kushti më i vështirë ndër 9 kushtet e vendosura. Testi i parë për ta vendosur reformën në shinat e duhura në konferencën e OSBE-s dështoi me sukses. Një gjetje gjuhë e përbashkët mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste për ndryshimet në kod do të hasin rezistencë deri në miratimin në parlament ku duan votat e opozitës së re. Deputetët gjermanë kërkojnë Shqipërisë ndjekje penale të gjykatësve dhe prokurorëve që nuk kanë kaluar provimin e vettingut. Kjo mbetet e paparashikueshme në terma kohor, pasi do të jetë SPAK që do të hetojë dhe procedojë mëkatarët e drejtësisë që mbeten në rrjetën e vettingut. I pesti kush kërkon ndjekje penale të akuzuarve për shitblerjen e zgjedhjeve. Janë aktive 2 hetime të njohura si dosja Shijaku dhe dosja Dibrës, të cilat nuk kanë përfunduar ende. Vajtja e dosjeve në gjykatë dhe vendimi për të akuzuarit do të shënojë plotësimin e këtij kushti, si dhe ngritja e mundshme e akuzave për krime zgjedhore para dhe pas 30 qershorit. Gjermanët kërkojnë gjithashtu vënien në punë të prokurorisë speciale për luftimin e korrupsionit SPAK. Ngritja e SPAK varet nga procesi vettingut, të cilin nuk e kanë përmbyllur ende 5 prokuror që janë listuar për të bërë pjesë e kësaj strukture. Megjithatë, sipas kreut të KLP Gent Ibrahimi, kjo strukturë pritet të ngrihet deri në dhjetor. Rezultatet në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar përfshirë edhe kapjen dhe ndjekjen penale të personave kyç të krimit, të ashtu quajturve peshë të mëdhenj, është një tjetër kusht. Dënimi i ish-ministrit të punëve të brendshme Sajmir Tahiri për shpërdorim detyre nga gjykata krimeve të rënda dhe vënia në hetim e ish-kryeprokurorit Adriatik Llalla duhen parë nëse do të vlerësohen si hapat e parë për këtë kusht. I 8 kusht lidhet me sqarimin përfundimtar me vendim të gjykatës kushtetuese të ligjshmërisë së zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019. Për aq kohë sa nuk është krijuar gjykata kushtetuese dhe kushti i 9 dhe i fundit gjerman për parime në reformën e administratës publike. Kjo lidhet tërësisht me vullnetin politik të kësaj qeverie për të vijuar procesin e meritokracisë në administrat, larg të konsideruarit të administratës si një mundësi shpërblimi ndaj militantëve. Megjithse ka dalë nga jeta e përditshme politike, ish-kryetaria e Kuvendit, Josefina Topalli, nuk mungon me qëndrimet e saj kritike në rast të parë ndaj drejtimit të partisë ku ajo bën pjesë. Topalli tha sot se vendi është marrë peng nga 4 shahis dhe kërkon që rinia të reagojë. E ndjekim. Ish-kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë Josefina Topalli ka sulmuar sërish kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kujtoj i matë që më thoshte, neve na kanë shpallur armiq të popullit. Si mendon se mund të lejnë të ndjekë studimet e larta? Sepse unë isha armik e popullit, unë prapë se nuk e kuptoja. Por kush mendon se historia nuk përsëritet, gabohet. Nëse sot guxon të thuash çfarë beson dhe kritikon shefin, përsëri armik mund të shpallin. Mund të thonë se je përsëri deklasuar, biles edhe kolaboracioniste. Për ish numrin 2 të Partisë Demokratike, sot Shqipëria drejtohet nga 4 shahist që kanë marrë peng vendin dhe zgjidhja vetme sipas saj është krijimi i një force të re politike nga të rinjt. Pas 3 dekadave politika jonë është në krizë të thellë. Vendi është pa përfaqësim. Ekonomia nuk ec, nuk ka as qeveri, as opozit. Ato kanë deformuar demokracinë e prisht. Ata ose bëjnë pazare, ose bëjnë shantazhe ndaj njëri tjetrit. Është më mirë të ikon 4 shahista e të rinë shqiptarët këtu në vendin e tyre. Nëse forcat e vjetra politike nuk reformohen, ka vetëm një zgjidhje, një lëvizje të re, lëvizje për ndryshim. Këto deklarata Josefina Topalli i bëri gjatë një ceremonie ku vlerësua me çmimin e karrierës nga Universiteti i Shkodrës. Në garën për prokuror të përgjithshëm mbetën vetëm 3 kandidatë. Arta Marku, Fationa Memçaj dhe Olsiano Çela janë kualifikuar për të vijuar më tej, ndërsa u skualifikua Lulzim Alushaj, i cili sipas Këshillit të Lartë të Prokurorisë nuk plotësonte kushtin e eksperiencës si jurist. Ndjekim Anila Hoxhën.
Gati 7 muaj nga çelja e garës për karrigen e kreut të akuzës, Këshilli i Lartë i Prokurorisë u dha certifikatën për të vazhduar më tej garën për postin e prokurorit të përgjithshëm vetëm 3 kandidatëve. Të 3 ata shok klase në magjistraturë e pavarësisht kësaj rival të fortë kundër njëri tjetrit. Por ky vendim i KLP-s që konsideroi të plota kriteret për të vazhduar konkurimin më tej, prokurorët Arta Marku, Fatjona Memçaj dhe Ulsian Çela, nuk është i formës së prerë. Antarët e KLP-s do të qëndrojnë në pritje gjatë 3 ditëve të ardhshme për të parë nëse Lulzim Alushaj, pretendenti i 4 i skualifikuar në këtë mbledhje, do të apelojë apo jo verdiktin që e nxori nga loja. Ndonse antarët ju shmangën kamrave pas vendimarrjes, KLP deklaron përmes zyrës së shtypit se Alushaj nuk plotësonte kushtin e 15 viteve përvojë pune si jurist i spikatur. Nëse Alushaj e apelon vendimin e KLP-s, atëherë gjithçka më tej varet nga gjykata administrative e apelit. Në të kundërt, 10 ditë pas kësaj kohe, Këshilli duhet të thrasë për të pyetur 3 pretendentët e mbetur, të cilët gjatë seancës dëgjimore duhet të tregojnë se cili është vizioni i tyre për të marrë timonin e prokurorisë së përgjithshme, por gjithashtu të ilustrojnë se çfarë aftësish kanë patur ata për të hetuar dosjet, cili është profili i tyre në shoqëri dhe çfarë titujsh akademik mbajnë. Pas kësaj, KLP do të rendisë për 3 vende, nga më i miri deri tek më pak i miri, një listë që më tej dorëzohet parlamentit. Me këto llogari bazuar në ligj, sidoqoftë ngjan se edhe pak kohë duhet pritur, përderisa edhe kreu i KLP-s parashikon se së shpejti prokurori i përgjithshëm do të jetë një provim për parlamentin. Besoj që Këshilli brenda tetorit do të dërgojë në parlament listën me kandidatë të renditur sipas meritës së tyre, për të hapur pastaj rrugën procedurës parlamentare. Në plazhin e Durrësit, një pallat shumë katësh është dëmtuar aq rënd nga tërmeti sa është shpallur i pabanueshëm dhe të gjithë që jetonin aty janë nxjerrë jashtë. Pallati ka çarje të thella, pothuajse në të gjitha anët e tij. Sipas ekspertëve, ai është i rrezikshëm. Ndjekim Andi Borën. Pallati pasmeje i cili ndodhet në zonën e plazhit në Durrës është shpallur i pabanueshëm për shkak të dëmtimeve që pësojnë nga tërmeti së shtunës. Pallatit janë vendosur shiritat dhe një pjesë e 15 familjeve të përhershme që jetojnë këtu janë vendosur në shtëpitë e pushimit të qeverisë në zonën e Kavalishensës, ndërsa pjesa tjetër kanë marrë hyrje me qira apo janë streuar tek të afërm. Për banorët e këtij pallati tërmeti së shtunës krijoi një situatë të frikshme. Edmondi banon në katin e 6, ai tregoi për Top Channel të merrin që përjetojnë në momentin e parë që ra tërmeti. Ka qenë një të merë për gjithë, sidomos ku shikoj fëmijët dhe pleq që ishin në një gjendje shoku. Kemi arritur duke zbritur në përshkallë, duke ecur e binin plasaritjet, sa zbrisin poshtë më shumë, edhe këtu ke hyrja kur kaluan poshtë, tërmeti dy të dha goditjen fatale me që i shpërtheu muret, ajo pluri dhe tymi na mbuloi. Për këtë pallat, Bashkia Durrës ka çuar grupin e inxhinierëve që kryen verifikimet e dëmeve. Ata i kanë premtuar banorëve se puna do të fillojë me këtë pallat për shkak të gjendjes urgjente. Na dhënë llafin që do fillojmë sa më shpejt dhe duke parë që ishte emergjente dhe prioritet do fillojë çiktej. Pallati i cili ndodhet përballë pjesës Iliria është ndërtuar në vitin 2010, ndërsa vitin e kaluar banorët kishin marrë hipotekën. I gjithë objekti ka 85 apartamente, shumica e tyre që shfrytëzohen për gjatë sezonit veror ose janë blerë nga emigrantët. Edhe për ta, situata është shqetësuese dhe duhet të presin që pas verifikimeve të fillojë rikonstruksioni i pallatit. Ekspertët e ndërtimit thonë se tërmeti i së shtunës testoi cilësinë e banesave, megjithse ato rezistuan. Zëvendës dekani i Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit thot në një intervistë për Top Channel se lëkundjet nxorën në dukje edhe defektet në ndërtim. Ndjekim Alma Demiraj. Tërmeti forti 21 shtatorit dhe të tjerët që e pasuan nxorën në pa një të dhënas pak pozitive. Vetëm 5% e banesave në Shqipëri janë të siguruara. Klajti Qitozi, drejtori i përgjithshëm i kompanisë së sigurimeve Sigma Inter Albanian, pjesë e Vienna Insurance Group, thotë se shqiptarët më shumë kujdesen për automjetet sesa për shtëpitë e tyre. Sipas tij, sigurimi i pronës ka kosto mjaft të ulët, ndërkohë që garanton shdëmtimet nga fatkeqësitë natyrore. Primi i sigurimit është shumë i ulët, pra pagesa që bëhet për këto raste, që është rreth 0,1% e vlerës së apartamentit. Dhe po të marrim një shembull konkret, një apartament 50.000 euro nuk kushton më shumë se sa 50 euro për sigurimin e tij në vit. Këtu përfshihet edhe 15.000 euro pajisje dhe orendi që janë. Edhe nga tërmeti i fundit ka pasur shtëpi dhe bizneset të siguruara që janë prekur, dëmet e të cilave do të mbulohen nga Sigma Inter Albanian.
Aktualisht, një pjesë e klientëve që janë të siguruar, po trajtohen nga ana jonë, janë rreth 25 biznese të cilët kanë pësuar dëme dhe 20 banesa, apartamente që janë të dëmtuara. Zoti Gjitozi mbështet ngritjen e një skeme kombëtare për sigurimin nga fatkeqësitë. Ai thotë se kapacitetet financiare për të mbuluar dëme masive janë, ndërkohë që primet e sigurimit për familjet e varfra duhet të mbulohen nga qeveria. Mund të ketë shumë familje që nuk mund ta përballojnë ndoshta dhe 50 euro në vit primin e sigurimit. Atëherë unë them që qeveria ta kompensojë për këtë prim sigurimi. Të nderuar teleshikues, ndoqët të kronikën që tregon se si shqiptarët kujdesen më së shumti për makinat se sa për shtëpitë. Ndërkohë, do të rikthehemi kronikës që sapo anoncuan pak çaste më parë. Ekspertët e ndërtimit thonë se tërmeti së shtunës testoi cilësinë e banesave. Megjithëse ato rezistruan, zëvendës dekani i Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit ka thënë në një intervistë për Top Channel se lëkundjet nxorën në dukje dhe defektet në ndërtim. Do ta ndjekim tani Alma dhe Miraj. Tërmeti i 21 shtatorit, ndonë se nuk konsiderohet i për masave të mëdha nga sismologët, shërbeu edhe si një test për cilësinë e ndërtimeve në Tiranë dhe jo vetëm. Relativisht lexuam që cilësia e ndërtimit është e mirë. Do të thotë edhe nga pikpamja e të projektuarit edhe nga pikpamja e të ndërtuarit. Por kjo nuk do të thotë që ky test, si ndonjëherë mund ta lexojmë që e kaluam me sukses, edhe me që kaloi me sukses ky test, do të thotë që ne jemi të siguruar. Por ky tërmet nxori në dukje edhe problemet të ndërtimit në ato pallate ku u dëmtua struktura, ku në disa raste fajin e ka projektuesi ose investitori i cili përdor materiale ndërtimi të një cilësie të dobët. Për të mos folur më pas për ndërtime të viteve 90-2000, kryesisht në zonat rurale, të cilat janë ndërtuar pa projektues, por bazuar në eksperjenca ustallarësh. Vërejmë që ka struktura që janë të brishta dhe jo të mjaftueshme për të rezistuar ngjarjeve të ardhshme. Neglizhuar apo mosvëmendje mund të ketë jo vetëm ndërtuesi, po që nga investitori që nuk ka porositur që të realizojë projekt, mund të ketë raste që dhe projektet të mos jenë në nivelin e duhur. Por Serana i evidentoi një problem ende më të madh në fushën e ndërtimit. Sipas tij, projektuesit shqiptar përdorin ende kode të projektimit të viteve 1989, shumë larg kodeve që përdoren në ndërtim nga vendet europiane, pasi ato duhet të ndryshojnë çdo 5 vjet, duke qenë se avancon teknologjia e materialeve të ndërtimit apo dhe kushtet e sigurisë për objekte të larta. Në përpjekje për t'i rinovuar, ka plot projekte dhe programe dhe institucione që janë marrë vit mbas viti si për të përshtatur eurokodet në fushën e projektimit. Megjithatë, ato nuk kanë mbritur të finalizohen, të legalizohen dhe të bëhen ligj në fuqi. Ndërkaq, ndryshe nga sa ndodh në vende të ndryshme të botës, Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit nuk përfshihet sa duhet si institucion në ndërtim, por vetëm pedagogët e tij kontraktohen në mënyrë private. Ngjarje të rënda si një tërmet lën gjurmë të pashlyera tek çdo njeri. Dhe është mëse normale që të gjithë t'i drejtohen Zotit në momentet e vështira kur toka lëkundej. Tërmeti 21 shtatorit na ka bërë më shumë besimtar. Ndjekim Juli Ristani. Psikologët thonë se njeriu është i prirur të besojë tek një fuqi e mbinatyrshme. Thellë në vetvete e kanë besimin në Zot, pavarësisht se ndonjëherë e harrojnë apo neglizhojnë atë. Inshallah Zoti mos dalim mos vima tërmet. Zoti që ka, çdo gjë ne duhet të tinjë. Nga njerë mendimasia, ndonjëherë egoja, ndonjëherë pushteti, ndonjëherë fama, e bën njërin që të harrojë se ka një Zot i cili është mbi të gjitha ligjet. Vjen një lëkundje e tillë, një shkundje e tillë dhe njeriu zgjohet edhe thotë prit se është diçka shumë më madhore se sa ne. Imami tregon se ashtu si shumë të tjerë zbritën poshtë pallatit, sapo ra tërmeti. Në ditën e dytë, kur doli ai lajmi i bujshëm që do të ndodhi në orën 23:30, banorët e lagjes kishin ardhur gjithë tek xhamia sepse faktikisht xhamia ka strehen aty dhe ishin gjithë aty mbush aty. Ndiheshin si më të mbrojtur te shtëpia e Zotit. Ndiheshin si më të mbrojtur. Solidariteti mes njerëzve mbetet i fortë, tregon imami. Me rastin e tërmetit tek këtej pothuajse çdo natë mbas namazit jacis, pra namazi i fundit që falet, e kemi bërë nga një thirrje dhe ka pas përgjigje si për ditë xhumaje kur bëheshim një herë në muaj, domethënë. Në raste si tërmeti që goditi vendin ton, vjen një moment që besimi në Zot zgjohet dhe e kupton që ka diçka që është mbi ligjet e natyrës. Po na mbron sepse nga ai varmen gjithë. Po kujt i drejtohemi tjetër? Ai na mbron. Ka solidaritet mjaftueshëm mes njerëzve në raste faktikisht? Duhet të ketë më shumë. Pse? Sepse sikur janë njerëz që janë bequar sik.
A ju lutë Zotit për gjatë tërmetit? Jo, nuk u luta. S'kisha kohë të mendojsha për Zotin, po mendoja për fëmijët. Pastaj po, thash o Zot, na shpëto. Më ruaj fëmijët. Unë kam një thënie të vjerës time që thoshte: o Zot, mos bëj ti siç bëjmë ne. Shqyr Zotit që na rujtë Zoti njerëzit pa pas viktima, pa pas vdekje. Në tre gjona. Në qiell, kur je në avion s'ka ateist, kur je në tërmet edhe kur je në det në nije kur ka dallë këtë forta. Nuk ka ateist, të gjithë bëhen besimtarë. S'ka gjithë bos besimtarë. Gjithë i drejton Zoti pse se në zemër qëndron një grims që nuk e mohon Allahun dot. Konfirmohet biseda e Donald Trump dhe e presidentit të Ukrainës, të cilit shefi i Shtëpisë së Bardhë kërkon të hetojë kandidatin demokrat Joe Biden, nëse ka ndërhyrë për të mbyllur çështjen për një kompani që kishte punësuar djalin e tij. Për këtë histori, demokratët kanë nisur procedurat për shkarkimin e presidentit. Shtëpia e Bardhë publikoi detajet e bisedës telefonike mes presidentit Donald Trump dhe homologut të tij Ukrainas, që nxiti hetimet për shkarkimin e kreut të administratës amerikane. Ato të regojnë se Trump ka kërkuar vërtet Volodymyr Zelenskit në 25 korrik që të hetojë kandidatin demokrat Joe Biden, djali të cilit pati punuar për një firmë ukrainase gazi. Më herët presidenti amerikan kishte premtuar një zbardhje të plot, të deklasifikuar dhe të pareduktuar të bisedës që nxiti demokratët të kërkojnë impeachmentin e tij. Trump dëgjohet aty duke i thënë Zelenskit se si Biden, si zëvendës presidenti i SBA-s, kishte lobuar në 2016 që Ukraina të pezullonte kryeprokurorin e saj, Viktor Shokin. Zyra e Shokin, sipas tij, kishte hapur një hetim ndaj Burismas, një kompanie e gazit natyror, në të cilën Hunter Biden ishte antar bordi. Ka shumë fjalë për djalin e Biden, ka thënë Trump, duke shtuar se thuhet që Biden i ndaloi ndjekjen penale dhe se shumë njerëz duan të dinë se çfarë ka ndodhur, ndaj çdo gjë që mund të bëni me prokurorin e përgjithshëm, do të ishte shkëlqyeshme, ka shtuar ai. Të dhënat për këtë bisedë dolën nga një informator dhe bën që një val ligjvënësish demokrat të njoftonin mbështetjen për procesin e shkarkimit të presidentit nëpërmjet hetimit në Kongres. Ligjvënësit demokrat thonë se kjo është një krizë e sigurisë kombëtare që duhet të shqetësojë të gjithë amerikanët, megjithse shumica e tyre nuk e mbështesin procesin e shkarkimit. Shtëpia e re e futbollit është drejt përfundimit të ndërtimit, ndërkohë pranë saj po ndërtohen edhe 2 mini stadiume të reja. Shtëpia në ndryshe kompleksi sportiv ku gjendet ndërtesa e zyrave të reja të FSHF-s dhe 2 mini stadiumet po shkon drejt përfundimit. Sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit Ilir Shulku tregon më tepër për që ka shkuar rreth 9 milion e gjys euro, është një godim peskaçe. Zyret e reja janë pothuajse rreth 5000 metra katror. Gjithë administrata në muajin janar do të sistemohet te zyret e reja. Ndërkohë që godina e zyrave është drejt përfundimit dhe kanë mbetur rafiniturat e brendshme, 2 fushat e mini stadiumeve do të kenë një afat për shtatorin tjetër, për t'u vënë në dispozicion ekipeve kombëtare për eliminatoret e ardhshme. Ekipet kombëtare do të stërvitin aty, do të rikuperojnë aty. Janë të 2 fushat me bar natyral, është një tribun me 500 vende nga të dy krahët, 500 spektator do të jenë nga krahu i një fushë dhe 500 nga krahu i fushës tjetër. Do të ketë vende për gazetarë, do të ketë vende dhomat e zhveshjes për të gjithë ekipet janë poshtë. Do të thoja një mini stadium ose stadium tamam në kuadrin e kushteve është tamam një stadium modern. Të 2 fushat janë edhe me ndriçim. Ndërkohë është parashikuar që të ndërtohet edhe një hotel i cili do të shërbejë për grumbullimin e ekipeve kombëtare. Kjo do të kërkojë një shtim të buxhetit aktual, i cili është një investim i FIFA-s dhe Federatës Shqiptare të Futbollit. Nëntori i ftohtë, një film për konfliktin e fillim viteve 90 mes Kosovës dhe Serbisë, është pjesë e edicionit të 17 të festivalit ndërkombëtar të filmit që po mbahet në Tiranë. Do na me të thonë diçka. Regjizori Ismet Siarina pati një sukses të madh me filmin e tij Cold November, Nëntori i ftohtë, kur është shfaqet si premier ndërkombëtare në San Sebastian Film Festival, një ndër 5 festivalet më të mirë në botë, që atëherë filmi i tij nuk ka rreshtur sudëtuarin në 4 anët e globit, e së fundmi erdhi në garën zyrtare të TIFF në këtë edicion të 17. Ngjarjet zhvillohen për konfliktin e viteve 90 Kosovë-Serbi. Fadili, një arkivist që punon në një kompani serbe, e gjen veten në një situatë të vështirë. Ai duhet të zgjedhë mes 2 opsioneve, të vazhdojë punën apo jo, në një kohë lufte dhe acarimi,
duke qenë i vetëdijshëm që të dyja janë gabim. Sipas e vendimit të tij ai gëlltit turpin dhe i duron presionit që vjen nga të dyja palët, ajo serbe dhe ajo e Kosovës. Unë jam kurioze në premierën ndërkombëtare në San Sebastian, duke qenë se është një festival shumë i rëndësishëm. Si u prit? Po filmi është shfaq sakt sot një vit në San Sebastian, kështu që është një koincidencë edhe me premierën e filmit në Tiranë. Pritja ka qenë madhështore. Tirana ose TIFF është festivali 37 i filmit. Shpjego pak për momentin që ky film u shfaq në Serbi. Në një situatë jashtëzakonisht të tensionuar, do të thonë ka qenë një grup i prej 200 policëve të njësisë speciale që e kanë siguru vendin. Ka pas shumë demonstrata kundër filmit, po audienca që kanë marrë pjesë në screening të filmit kanë dëllën dorë Turqit deri 15 minuta pas filmit. Si nis ideja për të realizuar një film pikërisht për Po e tona ne s'kemi pas film për fillimin e viteve të 90-ta, kryesisht filmat e fundit kanë qenë për vitet e luftës, ndërsa fokusi im ka qenë kur unë në fillim të viteve të 90-ta, se si i kom pa nga perspektiva një fëmijë të gjitha këto ngjarje që kanë ndodhur në momentin kur ka fillu shtypja e shqiptarëve, kam dashur me vizualizu vitet të cilat ma vonë shpjen në luftë. Suare rikthehet sonte në mbrëmje në orën 21 në ekranin e Top Channel. Të ftuar që argëtohen, rrëfehen e diskutojnë, këndojnë dhe i gëzojnë jetës, situata të pazakonta dhe argëtim, njerëz të njohur dhe të panjohur që do të bëhen bashkë për gjatë 40 puntatave të këtij sezonit e emisionit të Jonida Shehut në mbrëmjen e çdo të mërkure në ekranin e Top Channel. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen.